Tirana është qarku më i madh i Shqipërisë, pasi pothuaj 1/3 e votuesve banojnë këtu. Ajo numëron 910.000 qytetarë me të drejtë vote, të cilët janë thirrur sot për të zgjedhur 36 deputetët që qarku i Tiranës do të ketë në parlament. Duke qenë fushë Beteja më e madhe, me përjashtim të kryetarit Partisë Socialiste Edi Rama, të gjithë krerët e partive garojnë në Tiranë. Socialistët kanë zgjedhur të vendosin në krye të listës dy figura që vinë jashtë radhëve të partisë, Luljeta Bozo e Najada Çomo. Përballë tyre, lista e demokratëve ka kryetarin e Partisë Demokratike Lulzim Basha, ish-kryetarin Sali Berisha e katër kryetarë të partive aleate. Në Tiranë sot garojnë Monika Kryemadhi, Astrit Patozi, Jozefina Topalli, Myslim Murrizi, Tom Doshi, ndërkohë që vetë vendosja ka Bojken Abazin të regjistruar si kandidat pavarur. Nga ana tjetër, Tirana është i vetmi qarku ku qytetarët në 110 sot votojnë në mënyrë elektronike.